Po presin ministrin e mjedisit e planifikimit hapsinor, Ferhat Shala të vi në vizit. E bashkë me të në salën e mbledhjes së kompanisë ujësjellësit rajonal, Radoniqi erdhe dhe vetë kryeshefi ekzekutiv, Ismet Ahmeti. Ahmeti nga këtu njoftoi se kësaj kompanie do t'i shtohen konsumator të rinë. Ne si kompani do të thotë, kemë fillu me fazën e dytë, që edhe 35.000 konsumator do të furnizohen me ujë të pishëm. E kjo si pas Ahmetit po arrijet fal investimeve dhe punës së suksesme që është duke u bërë në këtë kompani të cilat ju prezentuan ministrit Shala. Kemi mrit do të humbjet sparit i zvoglojmë në kompani, cilat kanë qenë shumë të mdoja diku rrëth 74%, sot i kemë 46%. Shkolla inkasimi do të ka qenë diku rrëth 70%, sot e kemë 95%. Lajmë të mirë për banorët e Gjakovës, Prizrenit, Rauvesit e fshatrave të këtyre ka dhe ministri Shala. Dje është marrë vendimi fundit preliminar ekzekutiv, në vërtet vendimi ekzekutiv për shpronësim në komunën e Prizrenit për ndërtimin e kapaciteteve ose impiantit për trajtimin e ujrave të zeze në Vlashti. Për trajtimin e ujrave të zeza, Shala njoftoi se do të shpenzohet 150 milion euro. Derisa, ky pa punimet që po bëhen në ndërtimin e fabrikës së re për përpunimin e ujit të pijes, që deri në vitin 2019 do të apërdorin 38.000 konsumatorë.